Përshëndetje të gjithve. Hapim bledhjen e radhës Këshillit Bashkiak për datën 12 maj 2022 ora 16:00. Propozoj që të bëjmë miratimin e rendit të ditës si hapi parë. Nuk e din nëse nuk ka komente për rendin e ditës? Po. Jo, nuk ka komente për rendin e ditës. Mirë, atëherë, meqense nuk ka komente, propozoj të hedhim në votim rendin e ditës, i cili përbëhet nga 5 pika. Pika e parë është projekt vendim për trajtim e subvencionim në qiras të disa familjeve në nevojë që nuk mund të përballojnë qiranë në tregut të lirë. Pika e dytë është projekt vendim për mbështetjen financiare në favor të Federatës Shqiptare të Futbollit me qëllim realizimin e aktivitetit ndërkombëtar Europa Conference League Final që mbahet në Tiranë datë 25 maj 2022. Projekt vendimi tretë është për miratimin e pagesës së qiras sipas vlerës së tregut të lirë të individëve, familjeve, pasuritë të cilëve preken nga shpronësimi për interes publik në funksion të procesit të rindërtimit me qëllim realizimin e projekteve për zonat e reja, për zhvillim në njësinë administrative numër 6, zona kombinat dhe njësitë administrative numër 4 dhe 8, zona 5 maj. Projekt vendimi 4 është për disa ndryshime në vendimin numër 166, datë 24/12/2021 të Këshillit Bashkiak, për miratimin e programit buxhetor afatmesëm 2022-2024 dhe detajimin e buxhetit të Bashkisë së Tiranës për vitin 2022 të ndryshuar. Dhe projekt vendimi 5 dhe i fundit është për miratimin e pagesës së qiras sipas vlerës së tregut të lirë për familjet e evakuara nga banesat e tyre të dëmtuara nga tërmeti i datës 26 nëntor 2019. Atëherë hedhim në vot rendin e ditës, kush është pro? Abstenim nuk ka, kundër nuk ka, miratohet. Mirë, atëherë përpara se të kalojmë në vot për të gjitha projekt vendimet, unë kam kënaqësinë të kaloj fjalën kryetarit të bashkisë, zotit Erion Veliaj. Dashur kryetare, faleminderit, të nderuar antar të Këshillit Bashkiak, edhe pse duken si vendime rutinë, për ne ishte nevojshme si administratë e bashkisë që të bënim një shpjegim publik për këto vendime dhe për këtë mbledhje jashtë radhe. Sigurisht që nuk i shmangem asnjë debati dhe sigurisht asnjë kurioziteti publik për vendimarrjet e bashkisë, sidomos për ato që kanë qenë temat nxehta të këtyre muajve, siç ka qenë debati bashkisë së Tiranës me Federatën Shqiptare të Futbollit dhe krejt papritur sot kemi një vendim ku me një shumë jo të vogël të konsiderueshme Bashkia e Tiranës financon Federatën Shqiptare të Futbollit për ndeshjen e datës 25. Duhet të sqarojmë disa gjëra. Spari, Bashkia e Tiranës u fut në një betejë që të paktën në territorin që ajo mbulon, të mos bëhen zgjedhje në për federatën, në cilën do federatë, përfshi dhe Komitetin Olimpik, ku ai që kandidon i zgjedh vetë zgjedhësit. Është si ne të shkojmë në fushat, dhe unë them, shiko, për mua në mandatin tjetër, votojnë vetëm këta 6 zgjedhës që kanë të mitë, kurse ata të tjerë që kanë bindje ndryshme mos votojnë dhe të caktoj vetë listën e zgjedhësve. Kjo është një anomali, do hidheshin në fyt të gjitha partit, ku thotë si mundet një njeri që drejton qytetin, caktoj dhe listën e zgjedhësve. Dhe përsa kohë që ne këtë e arritëm në Tiranë, e përsa kohë që gjykata na dha drejt, e përsa kohë që dhe vetë federata e njohu atë rezultat të një antar një vot të klubeve si pas procedurës votimit, e përsa kohë që shoqata e Tiranës pati legitimitet gjykatë, ne fituam atë betej ton me federatë. A ka mund zel që këtë betej të vazhdoj? Absolutisht po. A kam dyshuar mendje çfarë mendojnë për ata që drejtojnë sot federatën? Absolutisht jo. A do ta vazhdoj këtë betejë mbas datës 25? Absolutisht po. Mos ket asnjëri iluzion për këtë. Po ndajmë disa gjëra. Ndeshja nuk është e federatës, është ndeshja e Shqipërisë. Kur vlerësohen qytetet që marrin përsipër të organizojnë ndeshje, nuk matet vetëm jeshilliku i fushës. Shifet sa i sigurt është qyteti, sa i pastër qyteti, ka aftësi organizative, ka aeroport që i pret gjitha njerëz, ka polici bashkiake dhe polici të rendit që mund mbaj përsipër dhe uliganët edhe grupe ndryshme, ka sisteme spitalore, po flisja para pak me ambasadorin holandez e kam lënë mbas këtij takimi me ambasadorin italian, ka mjaftueshëm spitale të traumës për rrugat që edhe mund të rrihen siç ndodhi në ndeshjen e fundit në Marseille. Kështu që gama këtu është shumë e madhe problematikës dhe në fakt detyrat janë ndarë. Është një pjesë 90 minuta që ndodhin në stadium dhe janë 90 orë që ndodhin në qytet. Ne kemi marrë përsipër 90 orë që ndodhin në qytet, duke filluar dhe tranzitin nga aeroporti
në Tiranë, duke vazhduar me përgatitjen e zonave të tifozërisë. Sot kemi vendosur që zona e tifozërisë së Feyenoordit do të jetë tek pedonali e Tiranës, zona e tifozërisë së Romës do të jetë tek amfiteatri i Tiranës dhe zona e tifozërisë mikse, pra ata që nuk janë le të themi tifozëri fanatike, por thjesht sportdashës që duan ndjekin aktivitetet, do të jetë tek sheshi Skënderbej, ku dhe për ata që s'kan bileta do të kemi mundësi që të shfaqim ndeshjen. Pasi parashikojmë në Tiranë një diapazon nga 40 deri në 100.000 veta që do të vinë. Kështu që kjo, jo vetëm që nuk është financim për federatën, është financim për këtë aktivitet, që sigurisht federata ka pjesën e të qenit instrumenti me cilën realizohet ky aktivitet, por është në thelb një mundësi për qytetin. Pra, bëhet fjalë për të mos nderur rrobat e palara të shtëpisë për botën, siç ndodh në çdo qytet normal. Ne ishim me skuadrën tonë olimpike në Tokyo, kishte një problem shumë të madh mes guvernatorës së Tokios dhe organizatorëve të lojrave olimpike. Në fakt drejtuesi një prej menaxherëve u shkarkua me ceremoni vetëm pak ditë përpara lojrave, por këto janë tema tjera. Publiku që vinte për lojrat olimpike as kuptonte fare nga këto çudira, shikonte mikpritjen duke filluar nga aeroporti, në hotele, në zonat e fansave, në stadium, në të gjithë rrugët e qytetit me dekorimin. Kështu që këtu bëhet fjalë për të sjellë si njerëz të pjekur që vënë përpara interesin e qytetit dhe të vendit përpara debateve që ne do kemi të gjithë kohën e botës për të zgjidhur dhe për të shkuar deri në fund ashtu siç fituam betejën për Tiranën. Kështu që do doja që të isha fizikisht dhe ta prezantoja këtë projekt edhe të arsyetuar dhe jo ta kalonim se ato le themi projekte rutinë që ne i kalojmë dhe me email dhe nuk është se ka nevojë për një shpjegim të madh siç mund të jenë asistenta sociale që ne japim në mënyrë të shpesht, po thuaj se çdo muaj kur ne kemi ato listat tona dhe nuk ka nevojë për një shpjegim të madh për të thënë që duhen ndihmuar njerëzit në nevojë. Ne do të kemi sot një projekt vendim për të kaluar një shumë prej 41 milionë 300 mijë lekëve për të siguruar transportin dhe dekorimin e qytetit për këtë aktivitet të jashtëzakonshëm që gjithashtu i sjell shumë biznes qytetit. Se këtu nuk është se kemi betejë vetëm me një personazh në FSHF. Ne kemi betejë me histerinë kolektive që na kaplon kur duam të zhvillojmë këtë qytet. Ja ku erdhi dita që qyteti s'ka më dhoma hoteli. Për gjithë ata cinik, skeptik dhe për gjithë ata sharës profesionistë që thonë çfarë na duhen këto kullat, për ja ku jemi sot. Tirana s'ka më dhoma. Dhe kush përthen në histeri? E keni vënë re për shkakun që të njëjtët gazetar që thoshin që Kupa do shkojë dhe finalja do shkojnë në Athinë, janë të njëjtët ata që shajnë hotelet tona. Shumica e tyre nuk kuptojnë një gjë bazike, kur një hotel është futur në një rrjet global, siç është Booking, siç është Expedia, ndërtesa dhe hipoteka mund të jetë jotja. Por e drejta e hotelit për dalë në treg i është dhënë algoritmit që ka Booking, i është dhënë algoritmit që ka Expedia, i është dhënë algoritmi që ka Kayak, i është dhënë algoritmit Amadeus që bën agjencitë turistike që bëjnë prenotimet. Kështu që nuk ka dalë sot një hotelier shqiptar dhe ka vënë një tabelë aty 9000 euro. Këto janë marrëzi. Dhe kjo kultura që ne shajmë veten tonë duhet marrë fund. Kjo kultura që ne hidhemi në fyt çdo histori e suksesit duhet marrë fund. Kjo kultura që kishim portale dhe gazetar që thoshin do shkoj Kupa në Athinë duhet marrë fund. Dhe po të njëjtët janë ata që thonë që janë këta që porisin çmimet. Është algoritmi. E keni parë reklamat e avionëve? Thonë, duke filluar nga 19 euro. Pra, po të jesh i parë e kapë 19, po në qësë është mbushur gjysma avionit, algoritmi e kërcan, shkon dhe 100. Po të jesh se dilja e fundit në avion, mund të shkoj dhe 500 dhe 1000. Është një algoritm. Pra, kur ti pranon të jesh pjesë e një ekonomie globale, në ekonominë e izoluar që shteti cakton të gjitha, e provum, nuk funksionon. Ja ku është profesori nderuar këtu, e provuam, nuk na rezultoi suksesshme. Mbetëm në radhë me triska, me tollona, edhe me shishe qumshi, edhe me gurë me qese duke pritë dumdumin që sillte vezët. Nuk funksionoi sistemi. Ky sistem i ri thot, po do kyçesh në Booking, ja ke lën të drejtën për rezervime një algoritmi. Dhe algoritmi prodhon dhe çmime, sidomos kur janë dhomat e fundit. Kjo ka sjell mundësi tjera, shumë njerëz kanë lënë shtëpitë tyre për Airbnb, thon, po shkoj këtë mit. Me që nga çmimet kaq larta, po ja pra ka krijuar ekonomi për qytetin. Kështu që këto vajtojcat e suksesit do duhet të dekurajohen si stil jetese. Fillimisht gëzoheshin faktit që një lajm i rënd do shkonte ndeshja në Athinë dhe po këta njerëz tani shajnë shqiptarët pse po fitojnë. Po pse në Paris nuk do fitojnë prej UEFA-s?
prej Champions League-s? Po pse në Paris nuk janë rritur çmimet? Domethënë që janë këta njerëz që trishtohen kur fiton komuniteti. Kjo është një mundësi dhe pagesa që ne bëjmë për të sjell 40-100 mijë veta, në fakt është një përqindje shumë e vogël e pagesës që ata do lënë në qytetin tonë. Për ne po ju ofrojmë shuttle falas nga Rinas në Tiranë, e për të siguruar që gjithë ato çartra që shumica vetëm do zbrazen dhe do parkohen në një aeroport të fqinj, se s'ka mundësi fizike aq shumë avion që do vinë. Pra le të gëzohemi më suksesit tonë, ky është një moment kur unë që nuk le asim betejë në gjys, them betejat e mia do presin pas datës 25, se ky është një moment fantastik për Tiranë dhe Shqipërinë. Këto vajtojcat që mbajnë portalet me gjoba do të qetësoni, që as nuk do shkoj kupa në Athinë dhe as nuk do falimentohet njerëj nga çmimet e hoteleve në Tiranë. Algoritmi në një rast mund të nxjerrë çmime të larta, por është më së normale kur janë vendet e fundit dhe algoritmet e sistemeve elektronike të rezervimit prodhojnë të tilla realitete. Edhe kush ka sulmuar tani ne këtu, se këtu të paktën jemi tanë, kush ka sulmuar kullat në Tiranë, përveç është një akt i madh hipokrizie, se po çiko shumicën e statusëve i bën nga plaza, që është një kull. Po llogariteni vet. Nëse plaza do ishte 4 kaçe, pra ai çdo ma hoteli sa ka, që sot është e mbushur, do vinte cepi plazës këtu, do ishte e Këshillit Bashkiak. Por duke marr ajër, ajër kemi, nuk kemi tok mjaftueshëm, po ajër kemi. Kështu që për gjithë ata që i sulmojnë projektet e Tiranës, ja pra mbritëm këtë ditë që s'paska vende. Tash i hipset vrava, zbritset vrava. Keq kur rriten çmimet, po keq kur s'ka dhe dhoma. E po si bëhet kjo? Qyteti duhet zhvilluar. Dhe ky është një konfirmim i asaj që kemi projektuar, duke filluar nga kryeministri që ishte kryetar i kësaj bashkie për 11 vjet, edhe tek administrata jonë që po mundohet zgjojë qytetin, një herë me kryeqytetin Evropian të Rinisë, disa herë me aktivitete, disa herë me panajire, disa herë me këngëtar, disa herë me ndeshje futbolli, dhe për sa i përket 90 orëve që ne jemi në administrim të kësaj ngjarje, ne sigurisht do bëjmë edhe kontributin tonë, si për transportin, ashtu dhe për dekorin e qytetit, dhe për ato 90 minuta që FSHF-ja është tek ajo hapësirë e gjelbërt, sigurisht do bëjnë ata administrimin e gjithë kësaj pune. Përveç dekorit edhe zonave të tifozërisë, më vjen shumë mirë, do të kemi disa kryetar bashkie që kanë konfirmuar që do të jenë në Tiranë, kryetari i bashkisë Romës, kryetari i bashkisë Rotterdamit, që është le të themi shtëpia e Feyenoordit, edhe besoj që do të kemi edhe delegacione apo sportistë dhe personalitete nga gjithë bota, kështu që ditë një moment i mirë për ta firmuar Tiranën edhe gjithë Shqipërinë. Ndërkohë, në këtë kontekst, duke qenë se umblodhëm për këtë mbledhje, na duhet kalojmë edhe disa vendime që i kemi sjellë në minutë fundit, por kërkoj mirëkuptimin tuaj, nuk përbëjnë as shkelje, as nuk janë thagma të mëdha, janë thjeshtesa të fundit. Kriza e çmimeve, ashtu si qeveria reagoi për të indeksuar pensionet, për të indeksuar ndihmën ekonomike, për të krijuar borde transparencë si për ushqimet ashtu dhe për energjinë. Do duhet që edhe bashkia të bëjë pjesën e vet. Dhe pjesa më e prekur janë ata që aplikojnë për bonus qeraj, sepse thonë me këtë rritje të çmimeve më afektohet ajo që kisha për pagesën e qeras. Kemi evidentuar 66 familje, i keni në relacion emrat e tyre dhe historitë e tyre, për dinjitet s'ka nevojë të bëjmë as publik, por janë 66 familje që në këto kushte vështira financiare ju ka dal kostoja jetesës mbi atë që mund të përballojnë, ndaj dhe për këto 66 familje për një periudhë 1 vjeçare do të jetë bashkia e Tiranës që do të paguaj qiran, pra 1 vit nga hyrja në fuqi e këtij vendimi. Projekti tjetër ka të bëjë me futjen në bonusin e qirave të familjeve të fundit që firmosen tek 5 maj. Nuk e di ju erdhi juve ajo, po mu bë zemra mal që më në fund pas gjithë kësaj histerie, shikoja nën Lizën me drejtorin e IMT-s që puteshin në përqafoshe. Do thotë që ne shqiptarët e pas kemi në dorë vetë të prodhojmë dhe histerie, të theremi, të politizohemi për budalloqe, edhe për gjëra që në fakt ju vetëm ju ka ardhur, ju ka ikë koha, ne duhet ta kishim mbaruar atë bregun e lumit me vite, unaza duhet kishte mbaruar me vite, po ne vonohemi kot, u vonuam kja stiri 3 vjet, po në qofë se njeri në rasin më të mirë jeton 100 vjet, 3 vjet janë 3% e jetës. Kusht i këthen pas? Ma njeri përgjithsi me që po flasim për gjitha politikanë përgjeshëm? Ma njeri për 3% jetës që dikush thjesht ta mori për sport. Se zgjedhjet i humbi, gjë sfitoi, rruga u bë, për sport, mori 3%. Po ka që shjeta, se 3% ke astiri, po 2% tek bregu lumit, po, edhe 2% kombinat, po edhe 1% tek këndi lodrave, me presidentin dhe me patlaket, po e pa këshu është jeta.
Pra, ne mendojmë nga që të nxjerrin para nga xhepi, mendojmë që koha s'kushton. Fa koha është vetëm gjë që kushton. Çdo rrahje tjetër ne mund ta rikuperojmë, siç po i rikuperojmë këto investime. Kështu që fakti që edhe nën Liza bëri paqen e madhe me drejtorin e IMT-s, edhe më në fund u pastrua gjithaj shesh, familjet e fundit që kanë firmosur, do mbajmë fjalën që dham, pavarësisht që s'kishim mirëkuptim fillim, dhe ne do t'i kalojmë në bonusin e qiras, kështu që aty keni njësitë administrative 4-8, zona e 5 majt, si dhe një pjesë të kombinatit që kemi bërë të gjithë pastrimin e terrenit. Ka shumë njerëz që më bën një pyetje, pse bëhen më shpejt shtëpit në Thuman apo në spital, edhe pse bëhen pak më vonë në Tiranë, ose pse brenda Tiranës bëhen më shpejt ato në fshat sesa këto në qytet. Besoj është pyetje retorike, po për atë që ndoshta se ha mendson, është shumë e thjeshtë. Se vlen më shumë tokë në Tiranë, është zaptuar më shumë tokë në Tiranë, ka më shumë gjyqe në Tiranë, ka më shumë gjykatës që joshën në Tiranë për dhënë masa bllokim sigurim pa dije. Kjo do thotë që në Tiranë është tamam Stalingrad, në Tiranë luftohet për çdo milimetër katror. Në një fushë të madhe në Thuman, që ishte bujqësi, shtet, apo në një ishte ndërmarrje bujqësore në periferi të Durrësit, apo në Kavaj, s'ka të njëjtën lakmi, s'ka pas të njëjtën zaptim, s'ka pas të njëjtën legalizime, të njëjtat hipoteka dhe të njëjtat sherre, ndonjëherë jo mes shtetit edhe privatit, po mes vëllezërve, mes familjarëve. Në Tiranë ju e dini bëhet betejë për çdo milimetër katror, kështu që mori kone vet për të siguruar që edhe me sistemin e ri drejtësisë mos ketë asnjë milimetër tokë të devijuar dhe sigurisht secili të respektojë kontratën edhe tokën e vet. Kështu që s'po ju hy në detaje, po e keni ndjekur historinë në vazhdim, më në fund është liruar 5 maj dhe pjesa më e madhe e kombinatit dhe tani po vazhdojmë me gjithë vështirësitë që ka sjell rritja e çmimit të energjisë të betonit, të bitumit dhe të hekurit, të vazhdojmë me këto kantiere tani që janë liruar dhe të përfshijm familjet e fundit që kishin mbetur në bonusin e qiras, teksa ne vazhdojmë me punën. Dhe në finale kemi disa reflektime në buxhet, kemi marrë një fond shtesë nga qeveria për pallatet që kanë qenë DS4, pra që kanë pas nevojë për riperforcim të kolonave me beton dhe me hekur, në varësi të cilës zonë përfaqësoni dhe shërbeni, i keni vënëre që kanë filluar në pjesën masive rikonstruksioni i pallateve, përforcimi tyre, janë vënë skelerit. Do t'ju lusja që të ndërmjetësonit aty ku një banor thot, jo këtu më bie dritare, jo këtu kam dritaren e banjës, kam privatësin time, do vjet një perde, do sajomi, por nuk do lëm punën pa bërë. Tani, janë një të qyvetarë që duan përforcim të kolonave, por duan dhe tjetojnë një kosisht e kësa muratori, ose aji që bën armaturën, punon me hekur dhe beton. Kështu që ne nuk është se po bëjmë kafe ekspres, edhe i themi e ti hajtë ma bëj kafe nesër. A i betoni po filloj derdhet, o do duhet mbaroj gjithë kolona, kush është teknik të e di, ose nuk mund bëhet pjesë-pjesë kur mbaron njëri dushin dhe kur fillon tjetri darkën. Kështu që i lutem edhe me drejtuesit e njësive administrative, nëse për kaq kohë themi kur do vinë, tani që kanë ardhur, na kanë ndodhur raste që na bllokojnë proceset mes, sepse dikush do të largoj punëtorët ose nuk tregon mirëkuptim ku skela sigurisht që do kaloj këtë dritare. Do ketë këmbët në tokë, po diku do varet. Kështu që skela do shkojë deri në 4, 5, 7 apo 17, do përforcoj betoni, do bëhet testi pasi të ketë mbaruar puna dhe pastaj do jepet prapë në dorëzim administratorit të pallatit. Kështu që kjo pik ka të bëjë me shtesën në buxhet prej 233.273.026 lekëve për përforcimin e pallateve DS4, pra që të vazhdojë projekti që ka nisur dhe të shkojë deri në fund. Kemi një njohje të fondeve, detyrimi bashkisë është që dhe kur ka donator, fonde duhet njihen dhe të reflektohet në buxhet. Kemi pasur një marrëveshje me dy agjenci, një agjenci është private, është një bank, një marrëveshje tjetër është me një agjenci ndërkombëtare, është PNUDI. Janë dy agjenci ku ne kemi rënë dakord që të krijohen çerdhe dhe kopshtet brenda këtyre agjencive, këtyre dy organizatave. Edhe jo pa shkak kemi një private edhe një, le themi, ndërkombëtare. Qëllimi ynë është, duke qenë se kemi një kërkesë të jashtëzakonshme për çerdhet e kopshtit të Tiranës. Në disa raste kemi 7 kërkesa për një vend. Aq mirë janë bërë, edhe me ndryshimin e dietës, edhe me të kushteve, edhe me kaldajën, edhe me kondicionimin, edhe me didaktikën e Reggio Emilia që kemi futur. Pra është një kompleks gjërash, por është e papërballueshme. Në këtë fazë ne kemi kërkesa të jashtëzakonshme. Kështu që po inkurajojmë shumë kompani
kompanit Fason, kompanit Call Center, bankat, kompanit e celularve, organizata ndërkombëtare, që ta bëj një çerdhe dhe një kopsht brenda tyre, ku ata të vënë një pjesë dhe ne të vëmë një pjesë tjetër. Pra ne të vëmë edukatorët, le të themi ata të vënë infrastrukturën. Kështu ky është vetëm një reflektim në buxhet i këtyre dy marrëveshjeve të fundit që kemi si kuadër i këtij projekti dhe në finale do doja t'ju falenderoj për këtë mbledhje ad hoc, le të themi jashtë kalendarit tipik të muaj, do të kemi prapë një mbledhje muajin tjetër. Ky është një muaj me shumë aktivitete. Ndeshja e futbollit është vetëm një prej tyre. Kanë filluar javët ndërkombëtare të kulturës, sapo mbaroi java franceze, sapo mbaroi java e Bashkimit Evropian, do të futemi në javën e Greqisë edhe të Italisë, ku qyteti do të ketë pafund jetë dhe këto hotele që i kemi plot do të vazhdojnë të jenë tilla deri në fund vitit. Dhe është çmimi i një qyteti që rritet. Çmimi i qytetit që rritet. Unë e shoh edhe kur bëjmë pyetje gazetarët u përplasin autobus. Patjetër. Në Paris, mes Parisit një autobus mori zjarr komplet. Në Greqi dy trame u përplasën, edhe domethënë në një qytet me 400 autobuse, 220.000 mjete, këto gjëra ndodhin. Shqyrë që s'ka viktima dhe shqyrë që i menaxhojmë në kohë dhe ka një përgjigje në kohë rekord. Edhe të bashkisë, edhe të emergjencave. Por në një qytet të stërmat, asnjë prej nesh nuk është shofer autobusi. Ndodhin aksidente kur të gjithë duan të jenë në Tiranë, të gjithë aktivitetet ndodhin në Tiranë, gjithë jeta ndodhin në Tiranë, prona rritet me 15% në vit në Tiranë, aeroporti ka shkuar 105 fluturime ditore nga Tirana, qyteti më i ndërlidhur sot në Ballkan. Kështu që duam të jemi aty kur suksesi, çmimi që paguajmë është edhe çik stres. Me faktin që jemi bërë 1 milion veta dhe Tirana arrin ndoshta në arrip angusht, sepse është njëti qytet i konturuar që në kodën e italisht fashiste dhe arkitektve që erdhën kur u shpallëm kërë qytet, por ama, përsa kohë që dhe deputetet e opozitës që janë kohën, votat i marin në provincë, po jetën e bëjnë Tiranë, se një mënyrë për të kontribuar për ullin e trafikut, është kush është deputet nga i qytet tjetë, të rike qytetit vetë. Sa ta sjetojnë të rjetën në Washington, ata shkojnë vetën për të votuar, po 5 ditë rinke qytetit tyre. Ata Tiranës ja duan të gjithë përfitimet, po asnjë nga përgjegjësit. Tirana ka përfitime, ka privilegje, ka dhe përgjegjësi. Do thot bashkëtes, tolerancë, mirëkuptim, ta hap rrugën ty, do na hapësh rrugën mua, kush ka të drejtë e kalimit, respektimi vijave të bardha. Kemi deviantë, kemi njerëz të çmendur që ecin si ai aksident që ndodhi patjetër. Siç kemi deviantë në Londër kur plasi pandemia e goditjeve me thika për sport të adoleshentëve, siç kemi pas një val krimi në disa qytete të Amerikës, Chicago, New York, pra qytetet e mëdha i njohin këto. Tani pyetja është, duke bërë histerikun për klikime portalesh, zgjidhim që apo duke bërë serioze dhe njerëzit e pjekur që marrin vendime në bazë të situatave që krijohen. Kështu që unë besoj shumë tek fuqia që ka kjo skuadër edhe tek mbështetja që më keni dhënë, ju jam shumë mirënjohës për këtë dhe do doja që të ishit prezente edhe në këto aktivitete, duke qenë se Tirana është sot e te mbushur. Unë kam të pamundur personalisht, jam vetëm sot ka pasur 15 evente ndërkombëtare në Tiranë. Kështu do inkurajoja brenda mundësive në gjithë këto aktivitete, qofshin kulturore, sportive, të ishim sa më prezent. Do të kemi kampionatin evropian të peshkritjes, do të kemi një kampionat ballkanik të boksit, kemi një kampionat prapë tjetër në fundjavë të mundjes. Kështu që do të ketë diçka për secilin. Do të kemi operën e Parmës, e cila po vendos skenografinë. Do të kemi një opera shumë të famshme nga Greqia, një opera nga Viena, kështu që po thuaj se për çdo fush ku secili prej jush ka interes, ka diçka të jashtëzakonshme që po ndodh. Shpresoj që nuk do velemi nga gjithë kjo mbidoz e artit e kulturës edhe sportit, por menduam që duke fituar titullin kryeqyteti evropian i rinisë, do vinin edhe shumë ngarkesa të kësaj natyre, por në finale është fitim për qytetin. Janë hotelet plot, janë dyqanet plot, janë restorantet plot, janë baret plot, janë lokalet, janë sheshet plot, dhe është plot imazhi i Shqipërisë, se cili prej njerëzve që vjen është një media vetë, se ka një llogari në rrjetet sociale tregon, ej, prit pak, vajta në një vend ku haj mirë, ku njerëzit ishin të sjellshëm, duken si ne, nuk janë as me bisht, as me brirë, edhe unë besoj që për imazhin e vendit, po fiks, për imazhin e vendit është diçka fantastike. E vlerësoj jashtë mase takimin e sotëm dhe mezi pres që të shoh edhe votën tuaj për të disbursuar këtë fond për FSHF-n dhe për të lënë për më vonë betejat që mund të presin dhe për diçka që është fikse dhe nuk pret si data 25, ne të kemi këtë bashkëpunim edhe këtë organizim të qytetit për të mikpritur siç thash midis 40 dhe 100 mijë turistëve që do të vinë. Shumë faleminderit.
Faleminderit kryetar për fjalën tuaj. Atëre hedhim në vot projekt vendimet, një pas një. Projekt vendimi parë për trajtim me subvencion të qiras disa familjeve në nevojë që nuk mund të përballojnë qira në tregut të lirë. Kush është pro? Abstenim nuk ka, kundër nuk ka, miratohet. Projekt vendimi dytë për mbështetjen financiare në favor të Federatës Shqiptare të Futbollit me qëllim realizimin e aktivitetit ndërkombëtar Europa Conference League Final që mbahet në Tiranë datë 25 maj 2022. Kush është pro? Abstenim nuk ka, kundër nuk ka, miratohet. Projekt vendimi tretë për miratimin e pagesës së qiras sipas vlerës së tregut të lirë të individëve, familjeve, pasuritës së cilëve preken nga shpronësimi për interes publik në funksion të procesit të rindërtimit me qëllim realizimin e projekteve për zonat e reja për zhvillim në njësinë administrative numër 6, zona kombinat dhe njësinë administrative numër 4 dhe 8, zona 5 maj, kush është pro? Abstenim nuk ka, kundër nuk ka, miratohet. Projekt vendimi 4 për disa ndryshime në vendimin numër 166 datë 24/12/2021 të Këshillit Bashkiak për miratimin e programit buxhetor afatmesëm 2022-2024 dhe detajimin e buxhetit bashkisë së Tiranës për vitin 2022 të ndryshuar, kush është pro? Abstenim nuk ka, kundër nuk ka, miratohet. Dhe projekt vendimi fundit për miratimin e pagesës së qiras sipas vlerës së tregut të lirë për familjet e evakuuara nga banesat e tyre të dëmtuara nga tërmeti datës 26 nëntor 2019, kush është pro? Abstenim nuk ka, kundër nuk ka, miratohet. Faleminderit shumë të gjithëve. Le të deklaroj të mbyllur. Po shkoj takoj këta të Romës, këta të Feynordit i qiras gazi me një birë.